Naftetarët e Ballshit protestuan sërish këtë të martë para uzinës së përpunimit të naftës, ku kërkuan marrjen e pagave të prapambetura. Prej dy ditësh ata vijojnë të bllokojnë derën e uzinës, duke mos lejuar hyrjen e daljen e autocisternave të kompanisë. Ata paralajmëruan se do t'i përshkallëzojnë protestat deri në momentin që administratorët t'i përmbahen detyrimeve të tyre. Uzina e Ballshit prej 5 muajsh ka ndërprer punën për shkak se mungon lënda e parë, duke lënë të papunë rreth 800 punonjës.